8 dhjetori është një datë historike e cila është cilësuar si dita e rinisë. 30 vite më parë, natën e 8 dhjetorit 1990, rreth 300 student marshuan nga qyteti Studenti drejt qendrës së Tiranës. Radhët e tyre ushtuan minutë pas minute dhe turma kishte mbërritur deri në 1000 persona. Përkundër paraqitjes së forcave policore, studentët nuk u ndalën, duke bërë që lëvizja studentore në ditët në vijim të rritej. Më 9 dhjetor, ata konfirmuan kërkesat ndaj presidentit të kohës, Ramiz Alia, ku kërkonin pluralizmin politik, lirinë e fjalës dhe përshpejtimin e reformave demokratike. Protestat vazhduan deri më 11 dhjetor në mbrëmje, kur në takimin me presidentin u konfirmua edhe pluralizmin politik, të cilin e shpallën më një herë pas kthimit nga takimi, duke nisur edhe organizimet për themelimin e Partisë Demokratike. Në këtë ditë të shënuar në historinë e popullit ton, Artion Barjamaj, kryetar I Forumit Rinor të Partisë Demokratike Durrës, e vlerëson si tetë të rëndësishme këtë datë, duke nënvizuar se 30 vite më pas jemi të detyruar të bëjmë të njëjtën betejë për liri, demokraci dhe të drejta të barabarta për të gjithë qytetarët shqiptar. Para 30 vitesh, të rritë si ne, u çuan dhe rrëzuan një sistem diktatorial, praktikisht partinë shtetë. Sot pas 30 viteve fatkeqësisht gjendemi në të njëjtën situatë, pra kemi prapë situatën e një partie shtet, pasi kemi një parti që kontrollon parlamentin, një parti që kontrollon bashkitë, një parti që fatkeqësisht ka ndërhyrë edhe këtë pjesë medieve, një parti që kontrollon ekonominë, një parti që kontrollon prokurori, kontrollon çdo gjë. Kështu që jemi prapë në të njëjtën situatë 30 vite më pas. Na detyrohet bëjmë prapë të njëjtën betejë, betejë për liri, për demokraci dhe për drejtat barabarta politike dhe qytetare për gjithë qytetarët shqiptar. I riu demokrat shprehet se në këto 30 vite, klasa politike shqiptare në thelb ka dështuar me premtimin që I ka bërë rinisë kohës, pasi Shqipëria është larg Bashkimit Evropian. Ndaj kjo është dita që politikanët duhet të reflektojnë. Unë mendoj se në këto 30 vite klasa politike shqiptare në thelb ka dështuar me premtimin që I ka bërë rinisë së dikurshme. Statistikat e emigracionit tregojnë, sidomos të 7-8 viteve të fundit, tregojnë që ky premtim nuk është mbajtur. Kështu që mendoj se ka shumë për të bërë dhe nuk jemi aty ku duhet. Rinia është e pakënaqur dhe nuk paraqitet ajo situatë që duhet ishte. Pra siç u premtua 30 vite përpara për liri, për drejtësi, për drejta barabarte, për ekonomi të zhvilluar, për një Shqipëri në Bashkimin Evropian, jemi akoma shumë larg dhe është një ditë ku politikanët që në këto 30 vite kanë drejtuar Shqipërinë duhet reflektojnë. Të rinjtë e sotëm, ata të 30 vite më parë, I bashkon pastërtia shpirtërore dhe dëshira për ta bërë këtë vend, por të lodhur nga realiteti shumica e tyre, zgjedhin të largohen nga Shqipëria. Pastërtia shpirtërore, zeli, dëshira për të cilën ndryshim vazhdon që tjetë, si shka qënë për para, është edhe tani. Ndryshimi, pra fakti që s'ka, po themi, revolucione, që s'ka lëvizjet mëdha politike, është sepse sot ka një pikë shkarkimi, dhe pika shkarkimi është migracionit. Pra është të rritë mërziten, e thënë këshu popullor se I plas shpirti këtu në Shqipëri, shikojnë që nuk kanë asnjë alternativë, vendosin që mos të dalin kundër sistemit, por përgjithsisht largohen nga Shqipëria dhe thonë unë me këta nuk merrem më dhe po shikoj jetën time diku tjetër. Lajmi I mirë është që ka disa të rinj që realisht po përpiqen të ndërtojnë diçka këtu, si në këmbëvështrimin e angazhimit brenda strukturave politike, pra brenda sistemit, për cilën një lloj ndryshimi, ka edhe të rinj që përpiqen ta bëjnë jashtë sistemit, qoftë duke punuar në mënyrë profesionale aty ku janë duke punuar, qoftë duke u angazhuar në shoqëri civile ose diku tjetër. Kjo është pozitive dhe këta të rinj duhen vlerësuar, duhen mbajtur afër dhe duhen mbështetur. Lëvizja studentore mundi të shpalos një epokë të re për vendin, duke I hapur rrugë pluralizmit politik, të munguar, por të ndërruar në dekada nga shqiptarët.